Se Rusia duhet mundje kërcënuar nga Ukraina nëse është pjesë e NATO-s? Po, pa tjetër. Në qovë se ti vyrë në një strukturë dhe më drejton mua raketa, naturisht do perceptuar si një vend armik. Dhe para se të ndodhë kjo, Putini mori masat dhe bëri këtë ndëryrën ushtarake me disa piksënime. Nuk ka qenë piksënime pushtimi Ukrajinës dhe nuk është e vërtet si shtot përëndimi, do më të në 100% dhe vërtet si shtot përëndimi që Putini ka dështuar. Putini ka dështuar në rëzimin e qeverisë të Kjevit, që e ka pasur besoj si piksënim dhe ladimin e Zelenskit nga drejtimi shtetit Ukrajinas. Në këtë drejtim duket që ka dështuar, që ose e ka pasur si piksënim, mendoj që e ka pasur. Këta nuk e arriti dhe nuk do të arriti. Putini përëndimin thoti që dështoj nga taktika që ndoqin, sepse e para për ushtrim në shumë pjesë dhe nuk ishte në gjendje të realizon të fitore. Ndoshta këta, si pas të studime që kam bërë unë, Rusia e ka bërë këta për të shkatruar në përgjithësi arsenalin ushtarak që kishte Ukraina, që ka qenë goxha i lartë dhe goxha i konsiderushëm, dhe trupat ushtarake të Ukrajinës, mos kujtonin se kanë qenë amatorë, kanë qenë shumë të stërvitur nga partnerët e tyre perëndimor, nga strukturat ushtarake të NATO-s dhe të shteteve të veçanta. Ushtarakët e tyre ishin stërvitur atje dhe e kishin ditur që më përpara që gjendja mund të vinte këtë situatë në këtë luftë dhe ata kishin marrë masat. Ukraina po përdorë të gjitha armët më të sofistikuara të perëndimit, i cili është interesuar që kjo luftë të vazhdojë me përjashtim të Turqisë, e cila po përpiqet të negociojë dhe ta ndalë këtë luftë.